Seanca ishte e qetë, shumë e drejtë, sepse qetësia synonte të ipin mundësi qytetarëve shqiptar të merrnin sa më shumë vesh nga e vërteta për një nga aferat në mafioze, në të rrezikshme, në antishqiptare që ka ndodhur ndonjëherë. Kjo është shumë e vërtetë. Zoti Berisha, se ju kam pyetur 3 herë dhe nuk kam marrë një përgjigje. Ditën e nesërme a do e njihni vendimin e apelit gjykatës? Tani ajo protesta nesër protesta s'ka lidhje fare me vendimin e gjykatës. Nuk ka asnjë lidhje. Ju a do e njihni? Të lutem, nuk ka asnjë lidhje. Unë nuk mund të, në asnjë mënyrë nuk mund të paragjykoj një vendim i cili nuk ekziston as edhe një bazë e vetme ligjore për të shpallur pal atë që s'është pal. Unë kam besim, mirë atër, mirë pafshim.